Historiani Gjet Ndoj prezentoi në lejsh librin e timë të fundit qeverisja Shqipëris gjatë luftës së dytë botërore 1939-1944, ku fokusi kryesor është tek lufta në këtë periudhë kohore. Një nga bazat kryesore për të shkruar këtë libër, autori thot se e ka patur nga arkivi qëndror i shtetit, ku vite më parë ai ka qenë dhe drejtues i saj. Qeverisja Shqipëris gjatë saj kohë, sjell në evidencë pikërisht ta që janë qytë kriminal luftë. Dhe duke trajtu temën, unë jam mundu të anashkaloj pjesën e luftës civile. Unë u frymëzova prej punës tyre dhe kuptova që kisha të bëjmë me baballarët e kombit shqiptar. Jo kriminal luftë, aty ishin baballarët e vërtetë të kombit shqiptar. E duke më marrë me to, natyrisht bashkë me frymëzimin dhe të drejtës që kisha për ta theluar dhe për të mos a lënë rrugë punën, u ngarkova një farë mënyre edhe me një farë amaneti tyre për ta përcjellë. Kryebashkiaku i Lezhës Pierre Indreu dhe të tjerë pranishëm vlerësuan hulumtimin e Gjet Ndojt me historinë e Shqipërisë në luftën e dytë botërore. Ndjehemi mirë sa herë që dikush vjen këtu në Lezhë dhe jep një kontribut me një libër, me një studim, siç është rasti. E gjitha nuk e ka për e të parë, është e disa të herë që ulëm tonë jashtëzakonisht mirë. Mendoj se çdo fakt historik që jepet në një mënyrë ose një tjetër është për të marrë në konsiderat dhe për të shikuar, pavarësisht nga këndvështrimet e ndryshme se si i shikojmë ne gjërat. Jemi të vetëdijshëm për atë që është bë, apo pa vetëdijshëm. Normalisht tek libri i profesorit është një periudhë shumë e zgjedhur. Qeverisim e ka quajtur me të vërtet një nga pjesët më negative të justisë Shqipërisë. Normalisht që ka dhe familje të tilla që janë nga ato personazhe të politikës së kohës, që janë përsekutu, janë të bu, kanë ikë nga Shqipëria, ti atje kanë bujt, ashtu si edhe shumë familje që mund të jetë të sallë. Profesor Gjet Ndoj, në këtë libër ka bërë një sfidë dhe ka treguar një nivel të lartë, në ndojon, profesional, nivel të lartë intelektual dhe me një përgjegjshmëri të lartë ndaj interesave më të larta kombëtare. Punimi shoqërohet me 630 referenca nga arkivi, por edhe literaturë historike, që e ka patur si objekt të kësaj periudhe historike, ndërsa në këtë aktivitet morën pjesë autoritetet lokale, historian, studiues dhe miq të autorit.